Do doja të shkonim në këtë qasë në seancën plenare, është duke mbajtur fjallën zonja Spiropali, dhe gjemë së bashku. Mund të bëjmë çdo herë dhe vimësisht dhe të presim të gjithë qetësisht spakun, sepse me sa kam kuptuar, si ne, si ju, kemi besim te spaku. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre, ka kërkuar fjallën zonja Tabaku para jush. Sekunda, vetëm 3 sekunde. Zonja drejtuese seancës, sa herë që ju e drejtoni seancën, i ndërprisni fjalën kolegëve të opozitës. Më shumë flisni ju se flasin deputetët. Interpretimet tuaja të rregullores dhe të kushtetutës nuk kanë vend kur sot ky parlament po mblidhet sepse ju në mënyrë antikushtetuese keni votuar ligje pa kuorum. Kështu që ju lutem, po pati mundësi, në respekt gjithë ne, mos na shpenzoni kohë duke ju dëgjuar më shumë ju se sa ato që flasin. Na linit flasim se për këtë kemi ardhur këtu. Faleminderit. Zonjë, unë gëzohem që ju më në fund përdoret mikrofoni se dhe, ju dhe kur jeni sjeni. Dakord? Edhe ju ishi, ndonë se nuk e ngritët zërin si kolegët tuaj, se me sa duket ju pëlqejnë të logariteni kur vjen puna tek efektet e pagës. Kështu që ju lutem, mos bëni hipokriti në këtë salë, se nuk se është lehtësisht e dallueshme. Në datën 7 mars keni qënë 117 vetë. Në qovë se nuk do të bënit kuorum, mund të dilnit jashtë nga sala, si që bën koleg të tjerë, që në fakt nuk ju bashkuan majorancës për kuorum. Ndërsa ju qëndruat nga filimi në fund, duke na dhënë mundësin të kishim kuorum. Dhe sa për djeni zonjë, mund t'i drejtojeni këshilltarëve të grupit tuaj parlamentar, sepse ka një zyrë të trajtimit deputetëve që merr të dhënat nga këshilltarët e secilit grup për të siguruar trajtimin tuaj monetar. Kështu që ju lutem, keni marrë një tolerancë nga majoranca me vendimin e sekretariatit, por mos i çoni komentet më tej. Dhe sa për kushtetutën dhe rregulloren zonj, nuk ka nevojë të interpretohen se ja kaq të qarta sa që mund të lexohen dhe thjesht të zbatohen.